Kryeministri Edi Rama e ka ndjekur protestën nga selia e kryesisë së kuvendit, ku ka zhvilluar një takim me kryetarin e parlamentit Gramo Zuruçi. Bisedimet ka nisur në orën 10, kur edhe opozita kishte paralajmëruar nisjen e tubimit, madje në momentin që kryetari i Partisë Demokratike lajmëroi se protesta do të zhvendosej në qendër, ku deputetët do të dorëzonin mandatet, Rama vendosi largimin prej aty për t'u drejtuar selisë së kryeministrisë. Në të tre institucionet ishin marrë masa shtesë, ku veç prezencës së policisë ishin edhe telat me gjemba. Madje, mas shtesë, ishte edhe ndërprerja e valve telefonike. Më njëherë pas publikimit të lajmit në media, AKEP u kujdes të shprehej se vendimi ishte marrë me kërkesën e policisë dhe në orare të mirë përcaktuara me argumentin e sigurisë publike. Vendim ky që pengoi edhe mediat për të transmetuar zhvillimet e protestës. Pavarësisht paralajmërimeve, protesta u zhvillua pa incidente, madje një ditë më parë, policia paralajmëroi mediat të përgatiteshin për maska antigaz, gjë që nuk u konstatua në këtë tubim. E pavarësisht kësaj, opozita paralajmëroi se do të vazhdojë me protestën në Tiranë, por edhe në rreth.